Ministra e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro ka zhvilluar një takim me përfaqësues të bizneseve të turizmit në Gjirokastër. Gjatë diskutimeve Kumbaro u shpreh se nga viti në vit fluksi turistik është në rritje duke bërë të mundur që dhe sezoni të nisi më herët. Qytetet e tjera, por kryesisht Gjirokastra, kanë ndryshuar duke ofruar një larmishmëri vlerash e potencialesh. Viti që kemi, viti 2024, është një vit që e filloi sezoni shumë më herët se çdo vit tjetër. Dhe këtu nuk e kam fjalën vetëm për Gjirokastrën, e cila në fakt le të themi ka 2-3 vjet që fillimin e hershëm e po e ndjen. Pra, ka filluar në maj, ka filluar në prill, filloi si vjet në mars, ka vazhduar deri në dhjetor, por kemi destinacione të tjera dhe jo larg Gjirokastrës, por marr Sarandë, ku nuk bëj fjalë që të hapeshin hotelet në prill e maj. Sot është Gjirokastra ku më mirë se çdo qark tjetër e ka lidhur destinacionin turistik, pra nuk vjet vetëm për Kalan, as vetëm për pazarin, se për Kalan e për pazarin vjen një fundjavë. Ndërsa kur vjen në Gjirokastër, edhe për të shkuar në Përmet, edhe për të shkuar në Tepele, edhe për të shkuar në Nivic, edhe për të shkuar në Labov, edhe pastaj për të shkuar në Sarandë, edhe për të shkuar në Libov patjetër, edhe për të shkuar në Frashër apo në ujërat e Bënjës, ti ke një ofertë për të ndetur të paktën 5 ditë të paktën. Kumbaro gjithashtu gjatë takimit theksoi se strukturat akomoduese nuk duhet të abuzojnë me çmimet, por të kenë një standard normal të tyre, për vetë faktin se do të penalizohen nga veturistët duke bërë që ata të ndryshojnë destinacionin e tyre. Në qoftë se ne ngutemi dhe vrapojmë për të rritur çmimet sot për sot, me dëshirën se po fitoj sot, kemi prishur punë në kuptimin afatgjat. Në informacionin tim ka një reagim nga disa operatorë hotelierë Saran për të mprit se nuk është kjo gjëja që duhet bëjmë. Ama e prodhoi një efekt të caktuar. Nëse ne krahasojmë disa shifra, si që janë shifra e vizitorve, dhe në theme vizitorve se dikush vjen për biznes, dikush vjen për qef, dikush vjen për takuar familjen, ata janë gjithë vizitorë që vinë, rrinë 24 orë apo një javë, harxojnë gjithë para. Kjo shifër është në rritje. Gjashmujori i parë i këtij viti u mbyll me 34% më shumë vizitorë që kanë hyrë në territorin e Shqipërisë sesa i njëjti gjashmujor i vitit kaluar. Gjirokastra tashmë është kthyer në një prej destinacioneve më të preferuara ku vizitorët kanë rritur edhe net qëndrimet e tyre gjatë këtij sezoni.